Komuna e Liqena në breg të Liqeni të Prespës në qartë kune korqës, është një orë për përbërjen e saj nga minoriteti Macedonas. Edmond Themelko, kandidati partis të Alianca Macedonase për integrim e Europian, mbështetur nga partia demokratike dhe alatët e saj, si dhe Jani Ago, kandidati partis socialiste, janë dy garuesit për komunën e Liqena në korqë. Projekte që ka në 4 vite të ardshme janë në dretim të turizmit familjarë, pasi si pas tyre është një pasurielën pasdore në gjithë këto vite. Qojnë për drejt një komune që me të vërtet që duhet të jetë ku të ketë zhvillim të mirë të turizmit, të ketë kushte të mira jetese, se cili edhe vetë banorët edhe turistët që do vinë nga jashtë të ndijen të kënaqur në, në, zonën e prespës. Kemi shumë projekte të tjera për, për, për miqësuar infrastrukturën, e, ujnë e pishëm kanalizimet në fshatrat që, që nuk i kemi realizuar këto 4 vjetë. Turizmi familjar i cili do më mund të sil dhe do mund të sil, sil punësime shumë të më dhaja, në drejtim të rritjes e më rritjes e më rritjenjes banorve të zonës gjithashtu në drejtim të ujësjelsve në drejtim të asfaltimit rrugëve në mëndën brenda fshatit në drejtim të punësimit në drejtim të pëlluzimit të pyjeve, ruajtjes dhe pëlluzimit të pyjeve. Ajo të shkabinë në sy në këtë komunë, është fakti që të gjitha tabelat janë të shkruara në gjuën Macedonase dhe po thuaj se ku do mungon gjua Shqipe. Ma di të dy kandidatët dhe po e tyre i ka në gjuën Macedonase. Komuna e liqenë në rejtën e korqës përbët nga nëndë fshatra dhe ka 5.300 banor, nga të cilët 4.000 do të votoj në zjedhën e kryetarit të kësaj komune. Nga nëndë fshatrat në total, 7 për tyre janë të vendosur buzliqenit të prespës. Komuna Liqena shtrit në një gjatsire 30 km për gjatë prespës dhe 2 e 3 e kësaj gjatsi e nga banorët vendas, kryesisht për peshkim dhe turizem.